Sot do të flasim për një forcë të fuqishme, por shpesh të padukshme, që vepron në vendin ton të punës. Është prirja e ndikimit nga tërheqja fizike. Ja një pyetje që vlen të bëhet. Kur marrim vendime në punë, a bazohemi vërtet vetëm te faktet, te shifrat e thata, apo mos vallë pa e kuptuar fare, ndjesitë tona po luajnë një rol shumë më të madh se sa e pranojmë? E po, pikërisht këtë mister do përpiqemi ta zbërthejmë. Okej. Për të kuptuar si çfarë ndodh, duhet të shohim pak mekanizmin psikologjik që fshihet pas gjithë kësaj. Le të fillojmë me përkufizimin e këtij ndikimi të pavetëdijshëm. Kjo quhet prirja e ndikimit nga tërheqja fizike. Në thelb, është një lloj shkurtorie mendore që truri ynë e përdor automatikisht. Kur shohim dikë që na duket tërheqës, pa dashje i veshim aty personin një sër cilësish pozitive, talent, ndeshmëri, inteligjenca, edhe pa pasur asnjë provë të vetme. Kjo njihet ndryshe edhe si beauty bias, ose në terma më teknik, efekti halo. Pra bukuria është si një aureol që bën gjithçka tjetër të duket pozitive. Dhe ja se si manifestohet konkretisht ky efekt halo. Shihni pak listën. Më inteligjent, më të aftë, më të ndershëm. Tani, ndaloni dhe mendoni pak. A ka ndonjë lidhje logjike mes pamjes fizike dhe këtyre cilësive? Absolutisht jo. E megjithatë, truri ynë bën një lidhje të gabuar, thuajse instinktive. Funksionon sipas parimit. Nëse diçka është e bukur, atëherë duhet të jetë edhe e mirë. Dhe kështu, një person tërheqës pa bërë asgjë, perceptohet si më kompetent. Mirë, mjaft me teori. Si duket kjo gjë në praktik në një ditë të zakonshme pune? Le të marrim një rast studimor fare konkret, që tregon sa lehtë mund të ndodhë kjo gjë në zyrë. Pra, imagjinoni këtë skenar. Kemi 3 persona. I pari është mentori, një menaxher i respektuar, që të gjithë e konsiderojnë të drejtë. Pastaj kemi Lorën, një punonjëse e re, plot energji dhe tërheqëse. Dhe së fundi kemi Alisën, një profesioniste me shumë vite përvojë dhe me rezultate konkrete, të dëshmuara. Dhe këtu fillon gjithçka, pa asnjë qëllim të keq, nga ana e mentorit, duhet theksuar. Fillon me gjëra të vogla, fare të vogla. Lora si jepen detyrat më interesante. Ajo merr më shumë kohë në takime të rëndësishme. Edhe kritikat që i bëhen janë gjithmonë më të buta. Të marra veç e veç, këto mund të duken si gjëra pa rëndësi, por kur mblidhen bashk, fillojnë të krijojnë një pabarazi dukshme. Natyrisht, kjo pabarazi nuk kalon pa u vënë re. Alisa, me gjitha të përvojë, e ndjen thellë këtë padrejtësi. Dhe kur ajo ankohet e burimet njerëzore, ankesa e saj nuk është vetëm për vete. Bëhet zëri gjithë atyre që ndjehen të lënë pasdore. Sepse kur merita nuk vlerësohet, morali i ekipit bie në tokë. Dhe pastaj vjen momenti që e mbush kupën. Një projekt i madh, kyç për kompaninë, i besohet Lorës. Kjo ndodh pavarësisht faktit që Alisa ka, dëgjoni pak, 3 herë më shumë përvojë për atë lloj projekti. Tani, favorizimi nuk është më diçka e fshehtë, por është i hapur, i qartë për të gjithë. Dhe këtu, ndërhyrja burimeve njerëzore bëhet absolutisht e nevojshme. Dhe ja ku e kemi kontrastin, bardhë dhe zi. Në njërën anë, justifikimet e mentorit janë fjalë si energji dinamike apo ajo thjesht duket më e aftë. Këto janë ndjesi, janë perceptime, nuk janë fakte. Dhe në anën tjetër, kemi realitetin objektiv. Alisa ka 3 herë më shumë eksperiencë. Morali i ekipit është në rënje të lirë. Ky është momenti kur e kupton që prirja e pavetëdijshme është maskuar si gjykim profesional. Tani, historia e mentorit, Lorës dhe Alisës nuk është thjesht një histori. Ajo tregon për rreziqe shumë më të thella, rreziqe reale që prekin gjithë organizatën. Mendojeni si një efekt domino. Fillon me një rekrutim të padrejtë, pastaj çon në një promovim të pamerituar. Më pas, në vlerësime performance të shtrembëruara. Dhe cili është rezultati final? Një kulturë pune toksike, e padrejtë, ku njerëzit më të mirë humbasin motivimin. Dhe për kompaninë, kjo do të thotë rreziqe të mëdha, përfshirë edhe ato ligjore. Mirë, pyetja është, çfarë bëjmë? Si luftohet një armik kaq i padukshëm? Për fat mirë, ka disa strategji shumë konkrete dhe praktike për ta menaxhuar këtë prirje. Le t'i shohim. Këto 5 hapa në fakt ndërtojnë një sistem mbrojtës. Hapi i parë, standardizimi i intervistave siguron që të gjithë vlerësohen me të njëjtin kut. Hapi i dytë, dokumentimi, i detyron njerëzit të justifikojnë vendimet me fakte, jo me ndjesi. Trajnimi sigurisht rrit ndërgjegjësimin te menaxherët se ky problem ekziston. Pastaj, rishikimi nga burimet njerëzore vepron si një rrjet sigurie. Dhe i gjithë kjo kulmon me hapin e 5 që është thelbi, përqendrimi te performanca reale, te rezultatet, jo thjesht te prezenca apo karizma e dikujt. Dhe në fundit e gjitha përmblidhet këtu, në këtë ndryshim fokusi.
Duhet lëvizim nga vlerësimi i prezencës, pra si na bën dikush të ndihemi, a ka karizëm, tek vlerësimi i performancës. Performanca bazohet në të dhëna, në rezultate, në fakte të matshme. Ky është kalimi vendimtar, nga gjykimi i bazuar te ndjesitë te gjykimi i pastër i bazuar te merita. Dhe për ta mbyllur, le të bëjmë një pyetje të fundit. Është një pyetje që në fakt çdo menaxher, çdo drejtues, madje çdo antar ekipi duhet ja bëjë rregullisht vetes. Herën tjetër, kur merret një vendim i rëndësishëm për dikën në ekip, vlen të ndalemi për një moment dhe të pyesim veten: çfarë po vlerësohet këtu realisht? A është performanca e matshme e atij personi apo është thjesht perceptimi që kemi për të? Përgjigjja e kësaj pyetjeje mund të jetë befasuese. Faleminderit.